Ju përshëndes nga Top Talk. Parlamenti ditën e sotme nuk solli asnjë surprizë. Zhurmuesit vazhduan po një lloj, u shtuan pankartat, nuk pati përmbysje të karigeve. Seanca zgjati rreth 12 minuta, u miratuan ligje, projekt ligje, ndryshime ligjore dhe gjithçka tjetër vetëm me votat e majorancës. Nuk u kursyen natyrisht edhe prononcimet për mediat pas kësaj. Ndërkohë që ditën e sotme do ndalim do të flasim edhe për një tjetër çështje, një lajm që është përcjell në media edhe në Top Channel përmes intervistave të bëra, por që ka sjellë edhe reagimin e kreutës PAK Altin Dumani nga Shkodra. Ditën e sotme bëhet fjalë për një grup pune të iniciuar nga Majoranca Socialiste në drejtimin e deputetit Eduard Shalsi për të kornizuar në një farë mënyre punën e Parlamentit të Shqipërisë në kuadër të integrimit evropian. Ajo çfarë është hedhur si ide, është që puna e këtij grupi, i cili do të përbëhet nga krerët e komisioneve parlamentare, por do të zgjatë dora e bashkëpunimit edhe për opozitën, në një farë mënyre do të skanoj edhe punën e organeve të drejtësisë. Pikërisht kjo ka ngritur pikpyetje shumë të mëdha. Eduard Shalsi, deputeti i Partisë Socialiste, është me mua në studio. Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Faleminderit edhe faleminderit për mundësinë, fakt, dhe mezi pres që atyre pikpyetjeve të mendësuara, se nuk janë, në fakt, nuk ekzistojnë. Okay, tani nisim nga kjo e fundit, nga grupi i punës, meqense konsiderohet risi. Vjen si rezultat i kërkesave që kërkon vetë puna në Parlamentin e Shqipërisë për situatën e krijuar, vjen si rezultat edhe i kërkesës ndërkombëtarëve për gjithpërfshirje, aktivizim, pra normalitet në Parlamentin e Shqipërisë. Apo i kishin menduar më parë dhe si qëndron çështja e kësaj që sapo thash më herët, organeve të drejtësisë që ju do të kontrolloni? Atëherë, çdo institucion e ka të domosdoshme që her pas here të reformohet, të ristrukturohet, të ridizajnohet. Pra, në botën demokratike, jo parlamentet, po çdo lloj sikundër qeverit, sikundër agjencisë qeveritare, sikundër çdo institucion apo çdo biznes privat, nëse nuk modernizohet, ristrukturohet, përmirësohet në punën e tij, është i destinuar të dështojë. Ideja për të fuqizuar parlamentin është e kaheshme dhe janë marrë iniciativa në vite të ndryshme. Sot kërkohet më shumë se kur që roli i parlamentit të kaloj në një nivel të ri, më të lartë. Pritshmëria e qytetarëve nuk është të shohin atë parlament me bilbila, por gjë e mirë që kanë kaluar nga flakadanët tek bilbilat dhe shpresojmë që ato pak zëra racional që kanë mbetur ta çojnë parlamentin drejt normalizimit, drejt tempullit ku debatohet me ide dhe me alternativa. Pra, ne e kemi parë të domosdoshme, në madje nuk është një iniciativë e javës fundit, por është një diskutim i bërë që kemi ndërmarrë më herët. Prej shumë kohësh. Unë jam parlament që në vitin 2009. Domosdoshmëria për të riparë punën e parlamentit, për të rritur efikasitetin, për të rritur eficiencën, për të gjetur instrumentet dhe mjetet e duhura që punën ta bëjë sa më mirë, është e vazhdueshme. Madje janë bërë disa ndryshime. Po, do ta zgjerojmë bisedën edhe për këto ndryshime, por meqense sot ka patur një reagim nga Altin Dumani, kreu i strukturës posaçme antikorrupsion në Nitres, në Shkodër, ai shpyetur për këtë dhe ka thënë presioni politik mua nuk më bën fare përshtypje, thot, halli dhe problemi im është në momentin kur kjo fillon konkretizohet, kthehet në ligj. Atëherë këtu kemi të bëjmë një problem. Çfarë është realisht ajo që ju keni deklaruar? Dhe a ka qenë deklarata në linjë drejt kjo, që po, pse jo, ne mund të kemi brenda këtij grupi pune edhe iniciativën për të kontrolluar veprimtarinë e SPAK-ut? Tani absolutisht e vërtetë dhe unë këtu kam një thirrje për të gjithë gazetarët, se po të shihni kronikat e djeshme, unë dhash një intervistë për disa televizione në njëjtën kohë. Një televizion e pasqyroi realist siç unë thash. Absolutisht nuk është ky. As nuk është folur për një komision ad hoc, as nuk është folur për një strukturë të posaçme, dhe as nuk është folur në lidhje konkrete me organet e drejtësisë. E kam thënë qartë as i dje, dhe gjithë intervista ime është e tillë për të shpjeguar procesin që do doja ta shpjegoj edhe sot.
Nuk ishën djeni të prononcimit, por nëse ka një forcë politike që e kanë bështetur, që i ka bështetur organet e reja të drejtësisë, pa kur farë hezitimi, dhe me të gjitha mjetet, edhe financiarisht, duke u përgjigjur, po thuaj se të gjithë kërkesave të tyre, kjo ka qenë Partia Socialiste. Pse? Sepse e kemi ngritur me vullnet të plot për të hapur një kapitull të ri në sistemin e drejtësisë në Shqipëri. Në Shqipëri u bë e domosdoshme, u bë ulëritse nevoja për një sistem të ri drejtësie. Dhe ne ndaj vendosëm që të ndërtonim një sistem të ri, jo të ristrukturonim atë të vjetrë, si shduam të bëjmë aktualisht me parlamentin. Është një gjithë drejtën e vetë. Keni përgjigje direkte për ta shqetësuar zotin Dumani? E para punës, unë nuk mendoj që zoti Dumani është i shqetësuar, sepse ai vijon punën e vetë. Jo, është i shqetësuar në idenë që mund të ketë diçka konkrete, ligjore, që mund të survejoj ose monitoroj punën në organet e drejtësisë. Dhe në veçantë të SPAK. Unë besoj që edhe zoti Dumani, edhe organet e drejtësisë, e din shumë mirë rolin e parlamentit dhe rolin e tyre. Ate e më lejo të shpjegoj me dy fjalë. Shanse kontroli zero, po thonë. Nuk është çështje shanse kontroli zero. Nuk do t'i shtohet parlamentit ndo një funksion i ri, nuk do të shpiket ndo një artific, nuk do të krijohet një komision ad hoc, e enkas për sistemi drejtësisë. T'jemi të qartu, sepse keq interpretimet mediatike, nuk po flasë për keq interpretimet e opozitës, apo me tymnajën e shkaktuar, apo me të talavan e hambendësimeve, pra kemi qënë dhe jemi shumë të qartë. Kuvendi nuk do të marri rol ekstra, nuk do të ndërtoj organe shtes, nuk do të ngre komitete të tjera. Organet e kuvendit i ka përcaktuar ligji. Me regulore të brëndshme, janë komisionet e përhershme që funksionojnë. Ajo që duam të bëjmë, është në përmjet ti grupi pune, që e theksoj në këtë fazë është informal, duke krijuar një koncept ide se si e shohim procesin e reformimit të parlamentit në dritën e zhvillimeve të reja. Dhe cili është një nga zhvillimet më të mëdha? Është antarësimi në Bashkimin Evropian. Ku vendit i duhet të përballet me një punë voluminoze, me një punë shumë të mëdha për të sjellë standardet e normave të Bashkimit Evropian në Shqip. Në këtë kontekst nuk kemi të bëjmë vetëm me masën, me volumin, po kemi të bëjmë edhe me ekspertizën, kemi të bëjmë edhe me cilësinë e raporteve, kemi të bëjmë me një ajornim të sfidave të reja që lindin nga ky proces. Por parlamenti nuk ka vetëm këtë funksion. Parlamenti ka edhe funksionin të monitorojë punën e qeverisë, e organeve të ndryshme, të agjensive, ju e dini, Bankën e Shqipërisë, Agjensinë e Sigurimit të Depozitave, Autoritetin e Mbikëqyrjes Financiare, Autoritetin e Konkurrencës. Janë organet të cilat janë nënsuazën e komisionit që unë drejtoj. Dhe si kundër janë këto organe, janë dhe organet të tjera. Dhe nuk do të shpiken komisionet të tjera fantazëm për të bërë çfarë. Jo, kuvendi, rolet i ka shumë të qarta. Të qartë. Ama. Brenda këtij grupi pune, që ju e konsideroni informal dhe që konsiderohet jetë një suport për jetën parlamentare, nëse unë i kuptova mirë, dhe në funksion sidomos të përmbyshjes detyrave për integrimin. Jo, suport jetës parlamentare. Ne duam nivelin e parlamentit ta ngrem në një stat të ri. Për ta ngritur këtë, ka nevojë. Brenda këtij grupi pune, kush do të përfshihet përveç kreve të komisioneve parlamentare? Ju keni folur për shtirjen e dorës drejt opozitës. Patjetër. Drejt cilën konsideroni opozitë së pari? Tani. Pra ku do ta shtrini dorën? E para dhe e dyta, në rast se përfaqësimi do të jetë prapë, siç është aktualisht në reformën zgjedhore, pra vetëm opozita e Bashës dhe jo opozita tjetër e rithemelimit, rezikohet që ajo gjithë përfshirja edhe në këtë grup pune të dështoj me sukses? Ne mendojmë që një proces i tillë tjeti sukseshëm, do pa tjetër që të përfshi edhe opozitën. Pyetjes tuaj
një milion dolarshe cilën në opozit, unë nuk mund t'i përgjigjem. Ajo që mund të them, është ajo që bëjmë me shëmbuj konkret në komisionet parlamentare dhe në komisionet që unë kam nderin dhe privilegjin të drejtoj. Deputetëve të opozitës i kemi dhënë të gjithë hapësirën për të propozuar ndryshime, ligjesh, për të debatuar, për të bërë pjesë iniciativave. Ne vetëm në muajin dhjetor erdhëm nga një tur vizitash në parlamentet e Anglisë, të Skocisë. Patëm një vizitë shumë interesante tek Unioni Interparlamentar me Selinë Gjeniev, me sekretarin e cilit patëm një bisedë shumë të këndshme, ku ishën dhe pjesëtarët e opozitës. Nuk është delegacioni e një mirë, dhe, që është parlament. Dhe, jo, që është e është që këto nuk janë delegacione si qëllim vetë vete. Ne shkuam për të marë ekspertizë, për shëmbull, për post-legislative scrutiny, pra për kontrolin e ligjit mbasi miratohet. Shumë e domosdoshme që qeveria miraton ligje, unë i përkas majorancës, mbështes pa hezitim majorancën, por kam edhe një funksion, si deputet, të kontroloj, monitoroj edhe punën e qeverisë. Dhe nëse do të lishni punimet e komisionit, ju do të shikoni që ka gjëra që nuk bim dhe akord me qeverinë. Kemi bërë amendamente në ligjin e tatimit mbi fitimin. Po debatojmë tani një ligj tjetër shumë të rëndësishëm, atë të ligjin e loreve të fatit. Që puna jonë të jetë cilësore, duhet që niveli i profesionistëve, i ekspertizës, të jetë shumë i lartë nga ç'është tani. Dhe për më tepër me sfidat që ne do ndeshim me çështjen e negociatave me Bashkimin Evropian, do duhet që ne të përthithim ekspertizën më të mirë në vend. Pse jo? Edhe me ekspertizë të huaj. Pra, ajo që po themi është që ka ardhur koha që të rishikojmë, rivlerësojmë punën e kuvendit. Sot besoj unë jemi më të pjekur politikisht, jemi më të maturuar me eksperiencë për të kuptuar çfarë ka çaluar, çfarë çalon dhe çfarë leksione kemi nxjerrë nga e kaluara për të përmirësuar punën tonë. Është qartë. Pritshmëria e qytetarëve, aspiratat e qytetarëve është që mos shohë një parlament ku i fryen bilbilat apo hidhen shashka apo. Po kjo është çështje që ne se kemi në dorë. Sepse ne kontrollojmë si sillemi ne. Ne nuk mund të kontrollojmë si sillet opozita. Dakor, ju vërtet nuk keni dorë dhe nuk kontrolloni opozitën, por majoranca ka përgjegjësinë kryesore të mbarvajtjes së punës në institucion të rëndësishëm, institucion më të rëndësishëm që është Parlamenti i Shqipërisë, sepse keni majorancën. Që do të thotë, ju keni mundësinë, ju keni hapësira dhe kapacitetet të ofroni. Pra ti bëni opozitës ofertën tuaj. Pse mungon një ofertë e tillë? E para punës pyetja do të ishte drejt, a mungon një ofertë e tillë apo jo? Po, ka ne zdim që të ketë një ofertë. Po e bën një paralizëm shumë. Një ofertë për shkakun si ajo që Majko tha në Bruksel që po ne mund të ulemi, diskutojmë për ato kërkesa tuaja, komisionet e timore dhe të tjerë. Ju nuk e keni bërë një gjë tillë, ju keni bërë të kundërt. Keni ndryshuar rregulloren, keni ndryshuar ligjin për komisionet. Absolutisht jo. Kjo është, atëherë, ju jeni përgjegjëse për të moderuar këtë emision. Sigurisht. Pra përgjegjësia është e juaja. Nëse un lajthis, bëj ndonjë gest, bëj ndonjë është përgjegjësia ime. Dhe në rastin konkret, ne jemi të përgjegjshëm për çfarë bëjmë vetë. E para, e dyta, unë kam filluar jetën parlamentare në opozitë dhe konsideroj vetëm me shumë fat që kam filluar jetën parlamentare në opozitë. Nuk kemi bërë absolutisht dhe nuk do bëjmë ato shfaqje, ato gjëra dhe atë mënyrë sjellje që majoranca e dikushme ka bërë me ne. Dhe ka qenë leksion shumë i madh për ne, se si nuk duhet sillemi me opozitën. Por ju sapo e pranuat me cilën opozitë, sepse aty brenda unë besoj që ka disa zëra racional. Dhe teksa diskutoja me një kolegën opozitar dhe me një kolegën opozitar për t'i thënë që ja cilët janë dokumentat mbi të cilët, po jo, ky është se për çfarë bëhet fjalë. Ky është, domethënë, cili është përse objekti? Çfarë do bëjmë? Si do ta bëjmë? Dhe ky është një koncept ide, po themi, që meriton të diskutohet, të debatohet. Faza parë, faza dytë, faza tretë, vlerësimi, dezinjimi dhe implementimi. Me pika. Unë nuk them që ky është një dokument perfekt.
Unë besoj fort që ky është një dokument i cili duhet të diskutohet dhe jo vetëm me pjesën e racionalit të opozitës, por dhe me grupe shoqërore. Unë vetëm dy ditët e fundit kam pas kërkesa dhe disa takime shumë interesante nga disa NGO, nga disa shoqata që donin të njiheshin me konceptin dhe mund të ofronin madje edhe ekspertizë brëndshme ose të huaj. Ky është një proces që duhet të jetë gjithë përfshirës, nuk bëhet sot me nesër, por synimi final është përmirësimi i ndjeshëm i punës së kuvendit për shkak të një konteksti edhe europian. Ama, nëse opozita do të doj për pjesë, e di që më tha një kolege ndërruar e opozitës, nuk bim dakord për shumë çështje me të. Ndajmë opinionet kundërt. Por ama, nuk është se kemi qenë në gjuhë të papërmbajtur në debate. Çka unë vlerësoj? Mbas asaj që i ndodhi kolegës Haçka, kanë frikë edhe të flasin. Kanë frikë edhe të ulen, sepse nuk din reagimin si që ishte i reagimi harbut i kolegëve të partisë tyre. Në këto kontekst, ne vazhdimisht, gjatë gjithë saj kohë, edhe për çështjen e komisioneve vendimore. Çfarë kërkuam ne? Ka disa vendime gjykatës kushtetuese dhe ejani të pasqyrojmë vendimet e gjykatës kushtetuese për të përmirësuar punën e komisioneve vendimore. Nuk kush e ka kundërshtuar ngritjen e komisioneve vendimore? Patjetër që kemi qenë, është drejt legjitime madje opozitës, por ama kjo ka një normë, ka një kuadër, nuk mund të në ajër ti të fillosh edhe të shpikësh forma apo objekte të cilat nuk janë konform rregullores. Sot kemi një rregullore. Është qartë. Rregulloria u miratua fatkeqësisht pa. Por ajo që të vjen keq është që ato zëra racional brenda opozitës që duan të marrin pjesë në proceset të tilla, nga frika reagimit të kolegëve të tyre, nuk marrin pjesë. Por, gjëra duhet të hecin për parë. Ne jemi thirur nga shqiptarët për të qeverisur këtë vënd, jo për të mbajtur në një status quo. Edhe në rrasën kërët... Këtë projekti juaj për grupin e punës në parlament, detyron ndryshime ligjore? Ndryshime ligjore? Po bëjt fjala edhe një herë për kuvendin e Shqipërisë, për strukturën organizative dhe për punojësit, vlerësimin e punojësve. A, po, me gjënë se e përmëndët, ka një kërkes, që është panvarsia financiare e kuvëndit, pra që kuvëndi të jetë financiarisht i pavarë, si që kanë kuvëndet e botës të këtë cila synojmë të shkojmë, që do jetë edhe kjo pjesë. Pra, bugjetin ta miratoj vetë. Parlamentet si motra, parlamentet moderne, kanë pavarësi financiare, pra nuk varen nga financimet që jep qeveria. Sigurisht nuk mund të kalojnë... Por ama, dhe pjesë e diskutimit, do duhet të jetë edhe kjo gjë. Pra, a duam apo nuk duam të fuqizojmë rolin e parlamentit? Po, themi, të gjithë thonë po. Çështja është tani që si do të bëjmë të gjë? Dhe për këtë si, ne kemi nevojë për shumë aktorë. Aktorë brenda, por dhe aktorë jashtë. Unioni Interparlamentar, për shembull, me të cilin ne patëm një diskutim shumë interesant në Gjenevë vetë muajin e kaluar, dhe kishte edhe përfaqësues madje nga opozita, nga ato copëzat të opozitës, u shprej gatshëm për të ofruar asistencë në këtë drejtim. Ne do na duhet të shohim çka ndodhur me parlamentet si motra për para procesit të antarësimit, apo gjatë procesit të antarësimit, pra që mos të shpikim rrotën, po nga ana tjetër mos të imitojmë verbazit çfarë kanë bërë, të përshtasim ekspertizën, eksperiencat më të mira, me rasin e Shqipërisë.
Kjo është arsye dhe thelbi i projektit. Dakord, zoti Shalsi, që është jashtë e implementimi? Dhe kur themi implementimi, po e shofë në aspekt pak më të gjërë, se sa thjesht projekti në vetë vete, të jetës parlamentare në tërsi. Shihni një zgjidhje të afërt për situatën e krijuar e para dhe e dyta? Kam patur, nuk po marim ko për t'i ndjekur, për t'i dëgjuar, por i kishim edhe në edicionin e lajmeve, deklaratat që vinë nga Saljani, ka që në këtë rast, nga pjesa e Gazmend Bardhit, dhe nga Kreshnik Çolaku, nga pjesa e Partisë Zyrtare Demokratike. Ajo që ka bëri përshtypje është kjo, bëhet seanca, pak minuta, miratojnë çfarë të duan, nuk në lënë koha së flasim as për debat dhe për azja. Unë më sqaroni pak këtë, çfarë bëhet? Afer. Pra, ka aty kërkesa për të marrë fjalën, për të zhvilluar debat dhe nuk aprovohen, për shembull kjo pjesa e Bashës që është e heshtur dhe nuk është angazhuar në revoltën parlamentare kërkon të flasi, e ka kërkuar zyrtarisht dhe nuk i është dhënë fjala, pra si shflet Lindita Nikolla dhe jep ato ligje dhe ngrihen kartonat dhe miratohet, pavarësisht zhurmës që bëhet, mund të bëhet debati në mënyrë të tillë. Tani, se aty është situata sa po themi për të ardhur keq, aq edhe qesharake. E mbani mend sa si është thënë është miratuar buxheti në 7 minuta. Krejtësisht e pavërtetë. Gjatë muajit nëntor, Komisioni i Ekonomisë dhe Financave ka me orë të tëra debat në lidhje me miratimin e buxhetit. Dhe një verifikim ne do të donim debatin të kishim bërë fizikisht. Në pamundësi për shkak të shkuljes mikrofonave, apo sabotimit, apo rëmujës, u detyruam të bëjmë online. Dhe ishte një zgjidhje e imponuar, nuk ishte një zgjidhje që të donim në takimish. Tani, ju thoni, a kanë kërkuar fjalën. Unë po ju them, kanë frikë edhe një pjesë të flasin. Pra situata, brenda tyre, po a e patë që i bën shkretës fluturaçka, a e patë që asjeli ishte, është një filozofi brenda saj partije që mishërohet në çdo aspekt të jetës tyre politike. Tani ç'të të thuash, ishim janar, e mbani mend, dogjën godinën e tyre. Nuk justifikon që në sallën e seancave plenare mos ketë diskutime. Apo jo. Por në qoftë se ka patur edhe më keq se sa kaq në sallë dhe diskutime ka patur. Prapë po ju kundërpërgjigjem me një, nëse ju më ftoni për diskutim dhe unë vej flakën i fry bilbilit, sepse duat ju imponoj jo mënyrën se si ju e moderoni emisionin, por mënyrën se si e konceptoj. Unë që ju duat të moderoni emisionin, atëhere, qëfar të bësh? Do më japësh mundësi? Nuk do të mund më japësh mundësi. Dhe, në këtë gjë, ti merë atë që meriton, jo atë që do. Ato mund të duan të flasin me sjelljen e tyre. Interesat e një studio transmetimi dhe interesat e një parlamenti janë shumë të ndryshme në dimension edhe në vlerë, zotë Shalsi. Një zgjidhje duhet gjendur dhe zërat duhet të dëgjohen, apo jo? Debati duhet të zhvillohet. Ajo që është e rëndësishme dhe ajo do të ishte shqetësuese pastaj. Shihni një zgjidhje apo jo? Për ne që zgjidhja nuk varet nga ne. Kanë kaluar nga karriget, nga shashkat, nga zjarri, tek bilbili dhe pankartat. Me qënë se sot ka një kërkesë të 27 deputetve opozitarë për ndryshimin e bashkëkryetarit të Komisionit të Reformës Zgjedhore, një nga çështjet kjo është, nesër pritet mblidhet ai komision, në rast se do arrit të mblidhet. Jo, ka një kërkesë, për shumë një ofrim i mirë juaj si mazhorancë, nuk do të ishte marrja në konsideratë kësaj? Po jemi të gatshëm. Ka shumica e deputetëve opozitarë kërkojnë zëvendësimin. Tani, edhe një herë. Jeni të gatshëm? Ne kemi qenë, jemi, dhe nuk kemi arsye pse mos jemi të gatshëm për të parë një parlament që të funksionojë në një mënyrë normale. Absolutisht që po. Jemi shumë të interesuar, madje. Ama, ne përgjigjemi për veten tonë. Ne nuk kemi në dorë se si sillen. Tani, ne gjithë dimë arsyeja e vërtet pas ati mishmashi opozitar. Dhe nuk mund të mbulojmë problemet e tyre me drejtsin, nuk mund të imponojmë atyre që të silën si pas
normave dhe parametrave demokratik. Pra, se cili për vete në fund ditës me sa kuptova? Por ama besoj, por jo se cili për vete, por besoj që me këtë shpjegim edhe sqarova, por shumë rëndësishme të kuptohet, dhe të mos meren me shashka apo me tymnaja politike, qëllimi real i këti grupi informal që po drafton një koncept ide për të cilin janë të gjithë aktorët e ftuar. Brenda parlamentit, pjesa e opozitës, dhe jashtë parlamentit. Dhe jo kontrol organeve drejtësisë, dhe spakut në veçantë. Që ta përsërisim dhe njëherë. Jo, përsëriteni 17 herë dhe do merrni po të njëjtën përgjigje. Pra, nuk ka asnjë qëllim që t'i japi kuvendit ekstra pushtet për të bërë ekstra gjëra. Dhe kush ta bëj këtë? Ta bëj Partia Socialiste dhe Edi Rama, që i kanë dhënë mbështetjen maksimale dhe me zi kanë pritur ditën e këti sistemi të ri drejtësie. Faleminderit. Faleminderit Zoti Shalsi, isha me Eduard Shalsin, deputeti Partisë Socialiste. Ky ishte Top Toku për sot, bashkë takohemi nesër.